Ka thonë Rasulullah alayhi salam, kur Allahu azza wa jall e don një rob tina, e thirr Allahu azza wa jall Gjibrilin alayhi salam dhe thot unë e du filanin, duaj edhe ti. Thot Muhamedi alayhi salam e don ata Gjibril alayhi salam, atë njeri. Pastaj thret Gjibril alayhi salam te banorët e qiellit, edhe I thot banorëve të qiellit, Allahu e don filanin, dun edhe ju, e dojnë ata banorët e qiellit. Pastaj ka thonë Muhamedi alayhi salam, e kur Allahu azza wa jall e urrejn, nuk e don një njeri, e thirr Gjibrilin alayhi salam dhe thot unë nuk e du këta, urrej edhe ti. Thot Muhamedi alayhi salam, e nuk e don ata Gjibril ma alayhi salam. Pastaj thirr Gjibril alayhi salam te banorët e qiellit dhe thot banorëve të qiellit, Allahu nuk e don filanin, mos e duni edhe ju, se do kërkosh me ata. Pastaj ka thonë Muhamedi alayhi salam, kjo është zbret edhe në tokë. Nëse Allahu e don, edhe banorët e qiellit e dojnë edhe banorët e tokës. E në qofë se Allah në rujt, Allahu e urejn, nuk e dojnë as banorët e qiellit e as tokës. Allahu azza wa jall në rujt e na bëj prej muslimanëve të mirë.